në thonjza, që përhapën me shpejtësi dhe në Shqipëri, sa i takon zhvillimeve që kishin të bënin me Serbinë, Kosovën dhe Shqipërinë. Një deklaratë e parë e lëshuar nga mediat serbe, tabloidet atje, e pranë qeverisë serbe, e që pastaj u amplifikua nga mediat shqiptare, e që kishte të bënte me mundësinë e pushtimit Kosovës, shpalljes e pushtimit Kosovës nga presidenti i Serbisë. Një zinxhir i tër informimi, më saktë themi, keq informimi që mbritin territorin e Republikës Shqipërisë dhe që na sollin evidencë, pikërisht faktin se si përhapet dezinformimi edhe brenda territorit të Republikës Shqipërisë, duke implikuar Shqipërinë dhe shqiptarët në rajon dhe natyrisht duke krijuar shqetësim shumë të madh edhe brenda vendit. Ajo që vlen të theksohet ka të bëjë me faktin që lajm apo lajme të tilla nuk kanë gjetur hapësirë fare në territorin e Republikës Kosovës dhe për fat keq kanë gjetur hapësirë brenda territorit të Republikës Shqipërisë. Dhe elementi i dytë që është po kaq significativ ka të bëjë me faktin që edhe pse burimi i informacionit për mediat shqiptare ishte në Serbi dhe u përgjinjështrua në Serbi, këtu nuk pati as përpjekjen më të vogël për të korrigjuar informacionin, e jo më për të përgjinjështruar informacionin që ishte i rreme, e jo më tutje për të fshirë pikërisht lajmet e rreme që u përhapën në territorin e Republikës Shqipërisë. Ngjarja e dytë ka të bëjë po prap me Serbinë, Kosovën dhe Shqipërinë. Dhe që të kishte të bënte me një deklaratë të presidentit Serbisë për monitorim të territorit serb nga dron shqiptar. Nga dron shqiptar. Burimi i informacionit ishte një portal serb në Kosovë i pacituar fare nga mediat shqiptare të Kosovës dhe i cituar gjërësisht nga të gjitha mediat, nga një seri shumë e gjatë e medias shqiptare, përfshirë median online, po edhe media audiovizive. Dhe për fat të keq, zgjerimi i informacionit me element të tjerë të ndërthurur për të tërhequr klikime, por jo për thënë të vërtetën. Dhe përsëri nuk patje absolutisht asnjë përpjekje për të korrigjuar lajmin e pavërtet shpërndar në median shqiptar me burim një portal serb në Kosovë. Dhe natyrisht nuk pati asnjë përpjekje edhe për të shuar lajmin i cili vazhdon të jetë ende në faqet e medias online dhe atyre audiovizive. Këto dy raste sin vëmendje pikërisht faktin që po përballemi me këtë fenomen. Ndërkohë që